Qyteti Gostivarit vazhdon të mbetet me një rast të konfirmuar me koronavirus. Gjatë ditës së sotme u testua një dyshuar tjetër, por fatmirësisht rezultatet dolën negative. Drejtori i Spitalit të Gostivarit Jakup Jakupi thot se institucioni shëndetësor që ai drejton me kujdes po ndjek rekomandimet e Ministrisë së Shëndetësisë dhe së reparti i infektologjisë është i përgatitur në çdo aspekt në rast se vinë në shprehje raste të reja eventuale të prekurve. Për momentin reparti infektologjisë është transferuar dhe i gatshëm për trajtim vetëm të infektuarve eventual nga koronavirusi, posa që i vizituam edhe repartin, pajisëm me disa materialet të nevojshme të cilat do të kishi përmirësuar shërbimin. Reparti infektologjisë është i pajisur me 20 shtretër, me personal të mjaftueshëm për të dhënë ndihmën e nevojshme për të infektuarit eventual, kështu që në përgjithësi jemi, për këtë moment jemi të përgatitur dhe vazhdojmë me përkujdesin e mjaftueshme. Ai shfrytëzon nga rasti për të falenderuar të gjitha ata njerëz të vullnetit të mirë që në këto ditë të vështira me të cilat po ballafaqohet vendi, kanë vendosur për t'i dalur në ndihmë spitalit të Gostivarit me donacione shumë domethënëse për këtë situatë. Vetëm gjatë ditës së sotme, thot Jakupi, kompania Almero e ka furnizuar repartin infektiv me dy sheq të rinj. Njerit falenderojnë domethënë ndërmarrjen tregtare Montenegro, cila ka bërë domethënë një donacion të madh. Me jastok, qashaf, mjeti dezinfektuese, një pjesë të maskave, mjetet të tjera për paqet e higjienës dhe kështu me radhë, në këmbimoren Ibo, të me thonë me pronarin Ibrahim Uka, i cili na furnizoi, të me thonë me rreth afër 10.000 doreza të madhësive të ndryshme, pronarët e restoranit Kaçamak, me familjen e tyre, bën qepjen e disa maskave, në kanë premtuar se dhe të bën qepje të maskave nga 200 gati se çdo ditë, të skafandereve, edhe pse për momentin i porositëm edhe një pjesë të madhe të skafandereve të cilët duhet na vinë çdo moment, për t'i pajisur dhe për t'jen të përgatitur plotësisht për çdo eventualitet të cili mund në paraqitet në repartin e infektologjisë. Kërkojnë ndjes nëse ndonjëri ka marruar të përmes, por në deklaratat e ardhme sigurisht do ta përmendim. Në pyetjen se përse nuk ishte i pranishëm gjatë takimit të shtabit të emergjencës që u mbajt sot në komunën e Gostivarit, drejtori Jakup Jakupi tha se asaj kohe ishte duke pranuar donacionin nga kompania Almero. Në kohën kur diku duhet të ishim atje ku, me të vërtet për mendimin tim, nuk dhe ishte atë shumë e rëndësishme, po isha aty ku, dhe më thonë, supermarja Almero, për një donacionin, edhe nuk e di se si dhe tishtë, unë për mos tishtë aty për të pranuar donacionin. Pra ndaj në ato kone kemi qëndruar këtu para infektivit, bashkë me pacientët, bashkë me personelin, dhe kemi pranuar donacionin, dhe me njere kemi shtrirë, dhe më thonë, dy sheqet e donuara nga Almeroja në për repartë. Sa i përket trajtimi ose më thënë, pranimi i pacientëve bëhet sipas protokolleve. Në fillim, vetë pacientët thonë se nuk kam kur gjë, ose shprehin, dhe me thonë, simptome mjaftë të dopta, të cilët në shikim të parë nuk japin, dhe me thënë, dyshimin se mund të jetë. Mi po, prej pacientit e pare të këndej, dhe me thënë, çdo njëri që shprehen të njëta simptome, dhe me thënë, me njerë dërgohet në institutin ose në repartin epidemiologjik, dhe atje bëhet anketimi, dhe ato vlerësojnë. De facto se a duhet të trajtohet më tutje ose blesojnë se duhet të trajtohet në shtëpi ose duhet të trajtohet në repart. Pasi paraqitet në repartin e infektologjisë, veçmë mjekët adekuat si që janë infektologët, blesojnë përgjendjen e saj ose të tij. Jakupi përsërit apelin që pacientët për shqetësimet më të vogla shëndetësore të drejtohen tek mjeku am dhe në spital vetëm në raste emergjente, ndërsa vizitat e pacientëve thot si janë të patolerueshme sepse ato rrezikojnë jo vetëm shëndetin e tyre individual, por edhe atë të pacientëve.